Inxhinierët auditues të kontrollit të lartë të shtetit kanë nisur verifikimin e dëmeve në rrugën nacionale Llogara-Borsh të rikonstruktuar një vit më parë dhe që mirëmbahet nga kompania Salillari. Për këtë aks, firma ka një kontratë me shtetin në vlerën 13.7 milion eurove. Ekipi punës i mbritur në vendngjarje nga KLSH do të hartojë raportin përkatës në lidhje me procedurën e dokumentave, por edhe me ndërhyrjet fizike që janë kryer apo jo në të. Por ky nuk është rast i vetëm që një rrugë në mirëmbajtje nga Salillari pëson dëmtime. Edhe në segmentin Vlorë-Radhimë, si pasojë rreshjeve, një pjesë e rrugës ka rrëshitur duke përfunduar në hotelet e zonës. Një prej pronarëve të hoteleve shpreh se pjesa më e madhe e rrugës ka përfunduar në biznesin e tij duke i rrezikuar edhe jetën. Më është prishur puna këtu iku çdo gjë tani. Ata un habitem si elens aty u do bllokohet komplet trafiku tani, vetëm ti bien nga Jerokastrat vën Sarand. Edhe pse kompania Salillari është paraqitur një ditë më parë në zonë, rruga e ka rënë sërish. Ata erdhën pak sa për të lartë fytyrën, i hodhën gjavor, dava dy ditë, më thanë mua, dhe do të ta përfundojmë. Mua më ka prishur shumë punë. Dëmtime u regjistruan dhe në aksin rrëshen Bukmir, e cila ka shkar në disa pika dhe ka pasur gjithashtu rrëshitje dherash duke krijuar vështirësi në lëvizje. Ky segment është rikonstruktuar në vitin 2017 nga Armandi SHPK me një vlerë prej 2.5 milion lekësh të reja. Pas rreshjeve të dendura të shiut, shumë akse rrugore janë dëmtuar, duke rrezikuar edhe qytetar, ndaj KLSH pritet të verifikojë dhe disa procedura të tjera.